I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. Bread, up and down, bread, up and down, bread, up and down, flipping open. Përshëndetje gjithë dhe mirë se miku do që nulleni nga unë Ermir Vajushi dhe mirë se ardhet në kanalin tem YouTube, Facebook edhe Instagram. Vllaznia rikthehet tek rezultate pozitive, arrin që të marrin një pikë më shumë vlerë ndaj Kuksit në Elbasan Arena. Ndeshja e luajtur ditën e sotme në orën 17:00 dhe rezultati 0-0. Por pa kalu tek ndeshja, marrim klasifikim, rezultatet si fillim edhe klasifikimin. Kuksi Vllaznia si shton me 0-0, Laçi Bylis 2-1. Flamurtari, Flamurtari Tirana 0-2. Tirana vazhdon drejt kreut e sigurt dhe sot është 6 pikë. Dhe pothuajse përmendimin e ka hipoteku, nëse mundem me them kështu. Partizani Teuta 0-1, Edi Martini fiton në Selman Stërmasi. Skënderbeu Luftari 2-0. Duke kaluar tek renditja, Tirana si shton me 50 pikë, e shkputën tashmë 6 pikë nga skuadra Kuksit, e cila është në vendin e dytë me 44 pikë, 44 shkodronçe. Laçi 41 pikë, Teuta 39 pikë, Partizani edhe Skënderbeu me nga 38, Bylis 35, Vllaznia mbetet në vendin e 8, por afrohet me 1 pikë nga Bylis, e cila shkon në 32 pikë Vllaznia. Ndërkohë që mbyll tabelën Luftari me 13 pikë dhe Luftëtari në kuotën e 10 pikëve, por që duhet them një respekt jashtëzakonshëm për të dyja skuadrat që po japin atë çfarë mundën me dhëna, atë mundësi që kanë, po respektojnë kampionatin edhe garen në kampionatin shqiptar. Pra. Atëherë për të kaluar tek notat, edhe mandana ta shtjellojmë pak sa domon në ndeshjen. Efremov 7, Malota Adili për mu 8, Gligorov 7.5, Marku 7, mori edhe një karton, nuk do të lozin ndeshjen e ardhshme. Jena pa mërojt smajt. Në mezin e fushës, Gurishta për mu 8, Krymi 7.5, Hygor 5, Sidorenku po 5, Lika 7.5, Junior 7. Ndërkohë që të futunin në pjesën e fundin e lojës, mundën edhe me la pa not, po duke pas parasysh 2-3 kontributit që dhanë, domethënë një notë thjesht sa për ashtu, Shtupina 6, nuk ka se dha shumë kontribut, përveç 2-3 momenteve që u mundu me ndihmu skuadrën e pjesën defensive. Ndërkohë që Shehi 7 veproi 2-3 momente shumë mirë, domethënë tregoi edhe pse është i ri, tregoi që ka një lloj pjekurie si mbrojtës, me disa stimulime, me disa ndërhyjme, me disa gjëra të vogla që u dote Vllaznia në ato momente. Dhe po Shubardulla 7, domethënë pak minuta, por e preku shumë herë topin, luftoi disa momente për ndërtim të skuadrës. Solli një lloj çfarë them, një lloj qetësie, domethënë me çarkullimin e topit karakteristik të tij. Dhe 7. Trajneri nuk di çfarë më i vu not, ma sinqerisht nuk di çfarë më i vu not, sepse rezultati i jep drejt nga njëra anë, nga ana tjetër është kjo pjesë që mu nuk më pëlqen kurse si, domethënë tu pa një skuadër që nuk ndërton, realisht nuk ndërton. Megjithatë, unë duhet i them, domethënë rrallë parë, një bravo të madhe të gjithë djemve, pa përjashtim të gjithëve, sepse unë jam kënaq, domethënë për mënyrën se si skuadra e kërkoi me marrë rezultatin, domethënë jo për mënyrën teknike, por domethënë me shpirtin e lartë që tregojnë në fushën e lojës, duke filluar nga minuta parë deri në minutën e fundit që i ka Bulbili, kanë pa një shpirt gare të jashtëzakonshëm prej të tanë futbollistëve. Domethënë kanë pa futbollista që sinqerisht domethënë ndihmoshin shokun njëri tjetrin, dubloshin herë pas here që janë normale në futboll në fundit. Kanë pa lojtarë të cilët mbështeteshin shokun e vet edhe kur gaboti një top apo një rast apo diçka, i jepshin kurajo, pra nuk kishin ato lojtarë nuk kishin lojtarë krenavec të cilët me shku me dëmtu shokun më tepër moralisht. Kanë pa sinqerisht një moment, disa momente, po një që doan meti tamam ashtu, ishte një moment kur Junior humbi topin, domethënë në sulm, e teprovi pak me marrjen e topit, e humbi topin dhe u kthy gati deri mes fushës tonë për të rikuperuar topin. I them bravo domethënë atij dhe të gjithë lojtarëve. Atëherë, unë edhe një postim të vogël që bëna në Facebook, thashi bravo, por Vllaznia mund të merrte edhe më shumë. Edhe pse mund të merrte Vllaznia më shumë, se Vllaznia mund edhe ta hupte ndeshjen normalisht. Sepse edhe Kuksi pat rastet e veta, pat raste në fillim, domethënë me Abazën,
sikurse pat edhe në fund të ndeshjes me atë Van Bastenin. Po e them Van Basten se di se më se kishte mirë. Po Van Basten e kishte. Vllaznia ishte edhe me fat dhe biles unë për shaka të fol me një mik kështu, i them këtë Efremovin, këtë portierin, këtë ta me fut vetëm për fat mo. Këtë ta me fut veç për hajmali për syt bollit. Ti kur gaban se kot, domethënë tani ndeshjen që ka lut, ka bë gabime. Sot nuk bën ai gabim për hir të vërtetës, po ndeshjet e tjera të tana ndeshjet ka bë gabime, si me kam si me dorë, ë? Edhe mirë po ka pas fat, nuk ka hangër gol. Në ata raste që ka bë gabime ai. Edhe sa çujt si i gabushëm. Sot kishte fatin që tana topa që i vishin dorë. Domethënë, kështu që këta më fut veç për fat. Përfundimisht. Kështu që sherrri s'kena çat bën rri pushim. Nëse. Thash, Vllaznia kishte mundësi që ta fitonte ndeshjen. Sinqerisht, kishte mundësi që ta fitonte ndeshjen sepse pat mundësi sepse ai komentatori Ylli Aga tha që Vllaznia për 90 minuta nuk gjyti asnjëherë në port. I dashur Ylli. Ato raste që pat Vllaznia, po të kishin shku ato raste në port, kishin përfunduar gol ma yll. Se rasti si Dorenkos në pjesën e parë, 5 metra larg portës, i pa shqetësuar me topin gjysmë në alci, që është, domethënë, na kena të shprehin në Shkodër që them, mi than portierit ku e den. Atë rast pa falshëm. Rastin tjetër me Sidorenkon, që kishte vu kufjet në vesh duket e Sidorenko e nuk nivi, se i tha Lika ma lën tha mu mort, se e kishte Lika në kam vetëm me gjyt më mirë. Po në këta raste, domethënë, janë raste që mu nuk më pëlqen faktikisht kur ka një lloj si ta quajt, jo individualizëm, po një lloj, nuk e di, domethënë, mosmarrveshje. Megjithatë ndoshta ishte edhe një mosmarrveshje, domethënë për te shaka, ishte edhe një lloj mosmarrveshje mes tij dhe Liks, por që nuk u bë gol. Në pjesën e dytë, rasti me Kry ishte një rast shumë i mirë me Kry pas krosimit të Gligorovit nga Adjata. Junior nuk arriti ta finalizonte me Kry. Pothuajse identik rasti si me Korçën në ishin e kaluar. Më falni. Nuk arriti ta realizonte. Më pas disa minuta më vonë, pat një rast jashtëzakonisht shumë mirë. E mori topin në mënyrë të jashtëzakonshme, driblovi kundërshtarin, dolin ball për ball pothuajse me portier, me portën, domethënë me godit portën. Edhe po ashtu edhe këti mi thonë ku e den. Edhe nuk ja futi e çove atje në tribune, çove te tabela e rezultateve. Po hajt, s'kena çfarë bëjmë. Megjithatë, domethënë thash, skuadra luajti mirë, më pëlqynin ato takimet, sidomos pa disa momente ku Vllaznia luajti me një takim. Ajo lojë ajo është që mua më pëlqen shumë, jashtëzakonisht shumë kur Vllaznia e përdor. Fatkeqësisht e përdor shumë rroll këtë gjë, por nëse Vllaznia do ta përdorte shumë herë më shpesh të lloj skeme, domethënë të lloj tipit loje, me pasime domethënë tak prej herë mardial, thotë një profesor i unë dikur. Tak prej herë. 1 tak. Edhe domethënë del edhe lojtari më shpejt, del edhe sulmi është më i shpejt. Se sa muaj topin sjellë me topin ban si Ronaldo e njërin tjetrin. Vllaznia arriti me marrë këtë barazim, domethënë siç e thamë, me shpirtin e lojës që pat, shpirtin e garës që pat, dhe duke myll jashtëzakonisht shumë mirë krahët. Atë që unë e pata frikë sinqerisht, edhe biles edhe në një mini formacion që unë e bëj herë pas here domethënë përpara ndeshjes, kisha parasysh domethënë që krahu i majt i sulmit të Kuksit, pra krahu i Diathioni, do të kishte probleme, po duhet të ishim shumë herë më të kujdesshëm, sepse vetë fakti që në krahun e majt të Kuksit është po për mendimin tim lojtari më i mirë i Superligës shqiptare në atë pozicion ku lun Abazaj. Dhe Vllaznia arriti ta mbyllte shumë mirë. Ishte pothuajse inekzistent tan lojën përveç një topi domethënë që pat në minutën e 5-ta, 6-ta, nuk e di diçka e tillë fillim të lojës. Pjesën tjetër nuk ka se bën një gjë, edhe një pasim që dha për këtë Van Basten duket mos gabuar. Domethënë nuk ka se ishte me thënë se bani një gjë këtu Abazaj. As Abazaj as Gavazaj. As shkurtë e pashtu deri momentin që u dëm tu që gjithsesi urojmë shërim sa më shpejt se nuk kena njerëz budallëj. Ndeshja rrallës është me Partizanin. Me Partizanin ku Vllaznisi duhet jashtëzakonisht shumë i duhen pikë. Siç e thamë, jemi 3 pikë larg Bylisit, por ndeshjen e rrallës javën e ardhshme për që luhet në fundjavë, Vllaznia mos gabohem luan ditën e dile.
Bylis lun me luftëtarin nëse nuk gabuam. O me luftëtarin me flutëtar, me luftëtarin duket. Pra që janë pothuajse 3 pikë sigurta. Nuk ka që Vllaznia ka një ndeshje shumë të vështirë ndaj Partizanit, ku Partizani domethënë vjen pas disa rezultateve negative. Do të kërkoj me reagu, Vllaznia lot në Shkodër duhet me reagu. Kena hub 2 ndeshjet e para me Partizan, është momenti e bë kthesën, është momenti që me fitu. Miqtë mi, unë ju falenderoj nga zemra, dhe ju uroj një natë sa më të këndshme, një ditë sa më të këndshme nesër se nesër keni me pa vitin. Dhe inshallah, ndeshjen e radhës me Partizanin, inshallah dalim të festu. I got no rules, I count 'em.